Keq menaxhimi i mbetjeve urbane për gjatë shumë viteve me radh e ka bërë Durrësin një qytet shumë të ndotur dhe kur flitet për ndotje, gjithmonë të shkon mendja tek periferia, aty ku mungojnë kazanat e mbeturinave dhe ku plerat hidhen sikur të ishin një mall rifugjo. Por këto pamje të xhiruara sot tregojnë në dritën e diellit se tashmë plerat janë duke mos hyr edhe bashkinë e durësit institucionin i cili u mbledh qytetarëve taksën e pastrimit. Ky grumbull mbeturinash gjendet vetëm 10 metra larg pjesës lindore të Bashkisë së Durrësit dhe thuaj se ngjitur me shtatorin e kryebashkiakut të parë Podgorica. Imazhi që transmeton ky grumbull i madh mbeturinash është i paprecedent, pasi që nga ky moment askush nuk mund të flasë më për larg pamësinë e pushtetit vendor.